Tani në këtë moment do të shkojmë në lidhje drejt për drejt, do të ndikim kryeministrin Rama dhe ministren e shëndetësisë Koçiu në inaugurimin e strukturës së re të Spitalit Ditor brenda QSU-s. Ndjekim. Kufizojmë kështu fluksin e lëvizjeve në spitalin qendror. Ndërkohë që këtu jemi në shërbimin e hematologjisë. Ndërkohë që krahas pavioneve të dedikuara dhe shtretërve, kemi edhe sallat e ekzaminimit, janë zyrat e mjekëve. Infrastruktura është thellësisht e rehabilituar, siç mund ta shikoni, ka dhe pajisjet edhe gjithë mobilimi me kushtet më bashkohore. Ndërkohë që jemi këtu tek shërbimi dermatologjisë, algerologjisë dhe reumatologjisë, nga ana tjetër kemi aksesin e drejtë për drejtë me urgjencën, ndosja në të njëjtin katë këtyre shërbimeve ditore mundson nga ana tjetër dhe një mirë menaxhim të burimeve njerëzore. Këtu jemi në sallën e mikrokirurgjisë. Doktor Bollano do na shpjegosh pak. Po. Pra janë ato ndërhyrjet ditore kirurgjikale që nuk kërkojnë më shumë se 24 orë shtrim në spital. Nuk mund të mos e kemi. Edhe mënyra organizimit është shumë e plotë. Kjo është dhoma ndërhyrje, pastaj kemi një dhomë zgjimi këtu. Edhe një dhomë zgjimi këtu për pacientët. Të gjitha të reja, të gjitha. Vazhdojmë këtu sërish me shërbimin e alergologjisë. Do me thëmë krahas gocat e vogla. Një këtë e reja. Këtu shërbime ambulatorë dhe këtu është një nga investimet. Më të thëmë që ne plëcojmë se alergologji, sepse si që shifën kushtet janë ideale për ne, edhe pacientët marrin një shërbim dinjetosë. Bëhen testet, vinë të smurë nga gjithë në rrethet, nga gjithë Shqipëria, të Belgjë dhe të Mdhenjë. Teste kutane, bëhet kërkuar diagnoza, spirometria. Edhe mendoj në këto kushte ideale, në tërë mjetet që kemi, do i shërbej edhe autonomisë spitalore. Absolutisht se do i shërbej edhe ju, për kushte më të shtatshme punë. Ndërkohë, vazhdojmë me reumatologjinë. Shërbimet që kryejmë këtu? Shërbimet këtu janë për cëmurit që janë mbëtorë, është dhe i hospital, marrin ekime ambulatore, dhe nuk ka nevojë që të shkojnë në spital në shërbimin e reumatologjisë. Këtu është parashikuar rreth 65.000 pacientë me zgjundje kronike në të gjithë shërbimet që ofrohen në këtë infrastrukturë. Ajo që është e rëndësishme tjetër mendoj unë në këtë lloj formule si është administruar dhe menaxhuar shërbimi këtu është që ju bëni ekipe multidisiplinare shumë lehtë dhe mund të komunikoni me njëri tjetrin duke optimizuar kështu dhe burimet njerëzore që është e rëndësishme. Pra, duke shtuar koston, po vjen këtu merr ndikimin, ditën në shtëpi monitorohet po them minimalisht 24 orë me një kartë ditore dhe ndërkohë ulet te kosto e shtrimit sepse ka kosto efektivitet do shtrohet po fillon raste duhet të shtuar ju e jepni po terapi dhe kalon në shërbimin spitalor. Këtu jemi tek dializa peritonale. Është kabineti i dializës peritonale në mënyrën e emitimit të shkundjeve renale kronike, që është gjë që komodë për pacientët që janë në periferi të pamësit transportit, në kërë efikasë të sëpërse e emergjense, të përsi ka dhe kosta në të në kërë në të përme emergjense. Kemi kërë që eksperiencë nga vitit 2001, që atë kërë të në nërë. Që të një në kushtet? Kushtë ambulatore. E veçanë ndërkohë është që janë dhe dhomat e mjekëve të dedikuara. Të veshkave, ku do ndiqen pacientë që kanë bërë transplantë. Kërë ministrë, një nga angazhimet që ne kemi marrë është që në QSU-t do të zhvillojmë dhe transplantin e veshkave. Dhe kjo është një iniciativë të marrë shumë mirë, që pa marrë në dhe da bëjmë e pa tjetër këtu në QSU-t. Aktori Shqipëri janë dhe tifin e pacientë me të standardinat, që ka funksionuar si terapia së njëtje. Ndërkohë që tani shkojmë tek dializa,
Dhe kjo është pastaj një pavion fantastik me gjithë kushtet e nevojshme dhe domosdoshme. Tu janë dhomat e stafit dhe të zhveshjes së pacientëve, ndërkohë që pacientët vendosen këtu pastaj në kushte tërësisht sterile. Janë 8 shtretër dhe 7 kojtëro, ka 5 ndodhje, ku ndihën pacientët me insuficiencë renale kronike, pra që bëjnë hemodializëm në ditore dhe që staj flerëmbën të mërëti më të mërëti. Dy herë në të mërëti në jatë, në varësit të protokollit të kërë. Në fakt, në të mërëti që të gjithë në të mërëti, në të kanë në mërëtorë dhe në sistemi sinjalistikës. Pra është gjithçka. Nëse pacienti ka ndonjë problem, një bie sinjal, të shtajet aty numri. Lajmërohen në kohë reale për çdo lloj problematike, pacienti komunikon. Plastike tani keni detyrimin ta mirëmbani. Ta mirëmbani dhe sigurisht të shërbeni me cilësi edhe për kushtin. Ndërkohë që kemi edhe shërbimin e toksikologjisë, doktor Andrinin. Në qasë e strukturës të re, sa të përë që është bashkohore, në ndimohë akumë shumë që të shprejnë e si shërbimin lider, që të fokusohme për diagnoza të redini për anëtimi e një të kompikës. Unë staf të organizuar, ndërkohë që kemi të organizuar holle price, si për familjarë, po edhe për pacientët që presin në ndërkohë të marrin shërbimin dhe të ekzaminohen. Kjo është pavioni. E dhomat e pacientit edhe me gjithë shka tjetër të nevojshme për ta ofruar shërbimin në kushtet më të përshtatshme të mundshme. Dhomat e mjekve që është veçori. Përfundimisht mund të cilësojmë shërbim lider, unik, këntarë në nivel terciar, për përkujdese për qëtë një unik për shdo pacient që ka nevoj për të grup target. Kryeministër, ne këtu përmbyllim, si që thashtë në fillim, rehabilitimin e plot të spitalit qendror, ndërkohë që vijojnë investimet në qendrën spitalore universitare në Tereza, jemi duke përmbyllur edhe spitalin e kardiokirurgjisë, jemi duke përmbyllur spitalin e pediatrisë, kemi duke filluar punimet për spitalin e psikiatrisë, dhe ndërkohë që me buxhetin e 2025-s do investojmë në pediatrinë infektive dhe gjithashtu në djegje plastike. Pra, dhe kështu e kompletojmë të gjithë master planin e zhvillimit të qendrës spitalore universitare në Tereza, duke vendosur jo vetëm kushte bashkohore, po edhe shërbim më të mirë, edhe gjithë gamën e cilësisë së shërbimit që duhet të jetë realisht në standardet e Bashkimit Evropian. Nëse do na shpikni edhe një vaksinë për virusin e mos përfilljes ndari pacientëve në rastet caktuara, do ishte shumë mirë. Sepse unë që për shkak punës së njoh sistemin më brenda më shumë se sa një njeri që thjesht mund të vi në spital ose mund të ketë në spital, e di shumë mirë që pjesa dërmuese e mjekëve janë super. Edhe bëjnë shërbim. Por, mjaftojnë pak individ që janë të pavaksinuar me normat e edukatës dhe etikës në punë për të shkatru imazhin e gjithë dhe për të hedhur poshtë punën e përbashkët që bëjmë dhe që nuk ka koment. Tu e dim shumë mirë si ka qenë, e shohim si ndodhet për ditë. Unë mund të flas edhe si pacient i spitalit që provo vetë, bile mund të vi prapë për një tjetër
jam sulle emrin. Edhe së kësaj diskales nuk kërkoj mjek se punoj me forcët e mija, me streqe, me vetë përmbajtje për para ushqimit që mos rëndoj shumë bi kolonën e lodhur nga basketbolit, po kësa i ngujnales me sa duke të vi bëjtë dërman me forcët e mija, kështu që do vi pra me shumë nga i si do vi. Unë i them gjithë dhe atyre që ndodhë që më shuj mesajë ose për i them shkoni në spitalin publik, shkoni në spitalin qëndror, se aty jeni nga shtetë. Ata që e besojnë, vinë e thonë, o, më shtetë, për pa. Ata që se besojnë, thonë, propagandë e lindjes, që të kamë shtetë. Si piktor, duke lexuar fytyrat, mund të them që më duke një farë. Uroj që të mos gabohen, edhe uroj shumë që këtë busqeshje të mos ja kushteni askujt që hynë tu për shërbim. Një busqeshje mjekut është më shumë se sa një recetë. Një shpërfillje mjekut heq 50% të efektit recetës. Apo ja? Në vërtet. Do që më pra të ndërruar të rishikues, kryeministri Rama bashkë me ministren e shëndetësisë Koçiu në hapjen e spitalit ditor këtu në krye qytet, brenda një strukturë kjo, brenda ambienteve të QSU-të.